Përpara çdo gjëje tjetër jam një njeri, një person fizik që ka ardhur në këtë botë për të jetuar edhe një herë. Unë jam thjesht një urlidhse ndërmjet botës njerëzore dhe një bote që nga syri hapur joni nuk shikohet. A mendon se kemi edhe një lloj detyrimit ndaj disa njerëzve? Familja është shumë e rëndësishme, do vazhdoj të jetë gjithmonë, edhe për mua do jetë gjithmonë e rëndësishme. Detyrim nuk do e quaj që kemi detyrim ndaj prindërve tanë, i paguajnë mbrapsh, do thoya në thonjza ato që ato kanë dhënë, nuk e mendoj si diçka të drejtë. Për ta kuptuar se sa e madhe është bota, universi apo jeta në vetvete, mundoni ta shikoni si një person i tretë. Është bllokimi i parave apo bllokimi i parave i ndodh të gjithëve. Pjesa sakrifica. Okej. Sakrifica? Suksesi do sakrificë. Pa sakrificë ku do shkosh? Sepse duhet të dish edhe kur ta kërkosh ndihmën tek një person si unë. Pra nuk është se do vishte unë për qejf. Po, ne ulim frekuencat tona. Pra ne bien poshtë. Bien poshtë sepse tërhiqemi nga besimet, tërhiqemi nga dhimbja, lëndohemi dhe tërhiqemi shkojmë poshtë. A ka fund shërimi? Nuk ka. Nuk ka, sepse përderisa ne po jetojmë çdo ditë, po mësojmë çdo ditë, do lëndojmë çdo ditë, do rritemi çdo ditë, do pijem, kemi ulje, ngritje. Frekuenca më e lartë që unë besoj është mirënjohja. Kam vendosur edhe të bëj një retreat që do mbahet në tetor, në data 2 deri më 4 tetor. Në çdo hap dhe në çdo fazë të jetës që do jesh, shikoje veten gjithmonë nga jashtë. Përshëndetje, mirë se vini në podcastin e suksesit. Si gjithmonë, kam dëshirë m'ju sjell njerëz të veçantë. Sot kam Neri Beringer. Mirë se erdhe. Përshëndetje Giulio, shumë faleminderit. Është kënaqësi të jem përsëri në këtë studio. Para se të vazhdosh, faleminderit që erdhe për herën e dytë, e marr si konfirmim që jena të bëj punë të mirë. Autokompliment. Neri, zakonisht i prezantoj njerëzit. Po kam kuptuar që është më mirë me thon vetë njeriu se kush është. Kush është Neri? Mbi të gjitha, përpara çdo gjëje tjetër jam një njeri, një person fizik që ka ardhur në këtë botë për të jetuar edhe një herë. E theksoj edhe një herë, por do e zgjerojmë edhe më tej. Unë jam thjesht një urlidhse ndërmjet botës njerëzore dhe një bote që nga syri hapur joni nuk shikohet. Bota e përtejme dhe bota shpirtërore. Kjo është Neri Beringer, asgjë më shumë, asgjë më pak. Ti punon me shumë njerëz të ndryshëm, nga gjitha backgroundet, gjitha kategoritë e tjera. Cili në eksperiencën tonë, cili është një ndër bllokimet që kanë ose që hasin më shpesh shumica njerëzve, sidomos kur futen në këtë botën e zhvillimit shpirtëror? Bllokimet mund të jenë të shumta, por nëse do veçoja një lloj bllokimi, ai do ishte vetja e para fare. Pra, vetja jon është ajo që neve na bllokon në çdo fushë të jetës tonë, qoftë ajo shpirtërore, qoftë tek dashuria, qoftë tek të ardhurat, në çdo lloj drejtimi. Pastaj futemi tek problemet psikologjike që janë frikra të ndryshme, emocionet që janë shumë të forta në çdo lloj hapi që ne marrim. Pra, e para do ishte vetja, pastaj vijnë të tjerat që na ndjekin më tej, që janë shumë. Frikra, ankthet, traumat, depresionet të ndryshme, bllokimet që ne kemi hasim në jetën e përditshme dhe do thoja që na bllokojnë apo na drejtojnë më saktë, sepse këto janë gjitha emocione që ne na ndihmojnë për të ecur përpara, por edhe na lënë në vend, nëse ne nuk dimë që t'i zgjedhim apo t'i çlirojmë ato nga vetja jonë. Nëse është vetja jonë që na bllokon me këto gjanat, atëherë kush është që na shtyn për me i zgjill këto gjanat? Përsëri është vetja jon ajo që na shtyn që ne të tejkalojmë ato frikra apo trauma që ne kemi. Brenda vetes ne kemi si të mirën edhe të keqen, si errësirën edhe dritën. Pra, në momentet kur errësira është më e madhe, që do të thotë janë bllokimet, frikrat, traumat të ndryshme, gjëra që ne kemi kaluar në jetën tonë, dhe pastaj vjen pjesa e dritës që dëshiron të dalë edhe ajo në pa, janë të dyja, pra vetja brenda, e mira, e keqa, drita, errësira, dhe në varësi të nivelit. Cili nivel është më i lartë, cili nivel është më i ulët, nëse errësira është nivel më i lartë, bllokohemi. Nëse drita pastaj fillon që dëshiron të dalë në pa, do na ndihmojë që ne të zhbllokohemi nga këto frikra apo trauma apo emocione që ne përjetojmë. Neri, a mendon se shumica e njerëzve e jetojnë vetjetën e tyre sipas dëshirës apo po jetojnë programimet që kanë marrë kryesisht në fëmijëri, nga familja apo shoqëria? Një pyetje shumë e bukur kjo. Atëherë
Besoj që pjesa më e madhe e njerëzve po jetojnë akoma me traumat e tyre, me bllokimet, me ato mësime që kanë marrë në fëmijëri. Pak nga pak kanë filluar goxha edhe shqiptarët, them të drejtën, të futen te kjo pjesa që po kuptojnë se ato deri në këtë moment nuk kanë jetuar jetën e tyre, por kanë jetuar jetën që prindrit kanë dashur. Edhe kjo është diçka shumë e bukur në fakt sepse këto ditë kam filluar të kuptoj edhe besoj që paska qenë për të thënë sot këtu që shumë nga ne kemi studiuar, kemi marrë mësime të ndryshme, shkollar të ndryshme, por i kemi bërë për prindrit tanë. E ndërkohë që sot 90% e shqiptarëve besoj, ne thjesht po bëjmë, kemi filluar tani që të bëjmë atë që ne vërtet duam. Pra, ka filluar të rritet pakës përqindja e njerëzve që po bëjnë atë që duan dhe jo atë që kanë zgjedhur prindrit tanë për ne. Neri, ne gjithmonë thëmë që duhet bëja që është më mira për mu. Po ne një jetojmë me jetë kolektive, jo vetëm individuale. A mendon se ne kena detyrime ndaj tjerëve, të paktën ndaj familjes për shembull, po themi. Sepse ato kanë bërë një sakrificë me të sjell deri 18 vjeç, deri 20 vjeç, po themi. Edhe ato nuk është se e kanë bërë me qëllim të keq, e kanë bërë me një qëllim të mirë që ti me marr një shkollim, me marr një formim të mirë. Absolutisht. A mendon se kemi edhe një lloj detyrimit ndaj disa njerëzve? Apo vetëm të fokusohemi çfarë na bën ne me u ndje mirë, edhe Shiko, kjo është një pyetje shumë e bukur në fakt sepse familja është shumë e rëndësishme, do vazhdoj të jetë gjithmonë, edhe për mua do jetë gjithmonë e rëndësishme. Detyrim nuk do e quaj që kemi detyrim ndaj prindërve tanë, edhe madje do thoja që edhe prindrit që mendojnë se fëmijët duhet i paguajnë mbrapsh, do thoja në thonjza ato që ato kanë dhënë, nuk e mendoj si diçka të drejtë. Por është e bukur kur ne kujdesemi për njerëzit tanë të dashur. Është diçka e mrekullueshme, do thoja unë, kështu që nëse ne kemi mundësinë, përse jo? Përse jo që edhe të tjerët rreth rrotullnesh të ndjehen mirë, jo me detyrim. Jo me detyrim dhe jo që ti ta ndjesh veten të nevojshme për ta bërë diçka të tillë, sepse nuk është e bukur. Kur ti duhet të detyrosh veten të ndihmosh prindrin tënd apo familjarët e tu. Nëse e bën me dëshirë, absolutisht pse jo. Ama jo detyrim. Këto nuk do e quaj në këtë lloj forme sepse detyrimi pastaj kalon në një tjetër pjesë që ti po shtyp veten tënde, po shtyp përsëri emocionet e tua për të bërë për të tjerët, qofshin këto familjarë, qofshin prindrit, vëllezërit, motrat, nuk ka rëndësi se kush apo njerëzit e tu të dashur. Çdo gjë që ti do bësh për të tjerët duhet të jetë të vinë nga brenda dhe të vinë në formën më të pastër të dashurisë, jo të detyrimit. Duke marrë shkas nga kjo që sapo më them, kujtohet një shprehje e Freudit që thot repressed emotions always come into surface. A je dakord me këtë shprehje? Jam shumë dakord sepse nëse ti, duke marrë po të njëjtin shembull që kishim, nëse ti do vazhdosh të bësh gjëra që je i detyruar të bësh jo sepse do të vijë një moment në jetën tënde kur nuk do jesh më në gjendje të mbash ato emocione brenda, sepse sa më shumë ne shtypim nga vetja jon, aq më shumë po në thonjza po ofendojmë veten. Vërtet po ofendojmë veten dhe duke ofendu veten, ti nuk mundesh dot gjatë gjithë kohës ta shkelësh veten tënde me këmbë, sepse do vi një moment kur sistemi jot nervor nuk do ta pranojë diçka të tillë. Dhe sistemi jot nervor pastaj do filloj të ndezë alarmin, të ndezë llampat e kuqe, edhe ti do jesh në modus fight to flight. Dhe në moment që ti shkon në fight to flight, nuk do mundesh dot kurrë që ti shtypësh ato emocione që ti ke mbajtur. Mund t'i mbash 5 vite, 10 vite, 20 vite, kaq. Më shumë, jo. Dhe nëse ti vazhdon akoma të shtypësh, do i shfaqesh tek fëmijët e tu, tek njerëzit e tu të afërt, dhe do bësh dëme më të mëdha se sa ti e mendoje. Pra, ka shkak, pasojë. Të kuptova. Neri, a mendon që realiteti është shumë më i madh se ne e shohim? Dhe nëse po, çfarë bëni me kuptu këtë gjë? Realiteti është shumë herë më i madh se sa ne e shohim dhe perceptojmë. Vërtet. Okay. Dhe çfarë më bëri ta kuptoj këtë gjë është mënyra e të parit në radhë të parë veten si një person i tretë. Jo si Neri që po jeton jetën, por ta shoh nga jashtë. Edhe kjo është diçka shumë e rëndësishme për mendimin tim, sepse duke parë veten nga jashtë, ti je në gjendje të shohësh edhe të tjerët nga jashtë. Pra, fillon të mos i gjykosh më të tjerët për atë çka ato po tregojnë. Fillon të mos i gjykosh më të tjerët nga emocionet që ato shfaqin, nga dhimbja që ato po mbartin, por i gjykon si një person i tretë. Edhe pa e futur veten në dhimbjen e tyre, por fundja fare ne nuk kemi ecur në rrugën e tyre dhe nuk mundemi të dimë se si është apo si ka qenë jeta e tyre. Prandaj, për ta kuptuar se sa e madhe është bota, universi apo jeta në vetvete,
Mundoni ta shikoni si një person i tretë, nga jashtë. Thjesht nga jashtë, thjesht vëzhgim. Vëzhgimi më besoj që është treçareku i punës. Pse si të ndihmon, nëse vëzhgon pa gjyku? Vëzhgimi pa gjykim është ajo pjesa ku ti fillon pastaj të kuptosh edhe tjetrin. Fillon të kuptosh edhe veten që shiko, përse e bëra unë diçka të tillë. Pra, nëse do kisha një zgjedhje tjetër, nëse do kisha bërë diçka tjetër, si do kishte shkuar? Dhe je në një gjendje më të qartë gjykimi. Pra, mendja është si thua truri, nuk është në modusin e luftës kundër ndjenjave, kundër emocioneve apo dëshirave ekstreme që dikush mund të ketë, por po e shikon nga jashtë, sepse ne për të gjykuar jemi shumë mirë. Kështu që le të fillojmë të gjykojmë veten nga jashtë. Gjithmonë fillohet nga vetja. Gjykimi vetes do të bëjë që edhe ti ta shohësh botën me tjetër sy. Jo vetëm veten, por gjithmonë pasi ke kuptuar se si është të jesh në rrugën tënde si një person i tretë, dhe më pas do fillosh të kuptosh edhe pjesën e jetës, se sa e madhe apo se sa e kuptueshme mund të jetë nëse ti shikon si një person i tretë, arrin të shohësh vërtet njerëzit në një tjetër lloj forme, në një tjetër lloj syri, sepse kur ti e shikon si i tretë, ti ndalon. Nuk është se po ecën, ti thjesht ke ndaluar, dhe duke ndaluar ti mund të kuptosh edhe rrugtimin e tjetrit. Flasim pak për pjesën e financave, se unë jam sipërmarrës, edhe shumica e audiencës janë sipërmarrës, edhe na intereson shumë. Kam një gjuhë një shprehje, zhbllokim financiar ose bllokim financiar. A ekziston diçka e tillë? Mund të bllokohemi financiarisht në aspekt energjetik? Ekziston. Okay. Për shembull, kemi njerëzit e suksesshëm. Është diçka shumë e bukur sepse kemi shumë njerëz të suksesshëm. Dhe secili prej tyre tregon historinë e vet. Secili thot kam vuajtur, kam kaluar këtë, kam kaluar atë. Asnjëri nuk do ngrihet dhe të thotë unë erdha kështu, erdha me lek, erdha me para dhe nuk kisha problematika. Të gjithë e tregojnë rrugtimin e tyre, por ka një diferencë të madhe mes dikujt që si fillim ka punuar me veten dhe është bërë me para, dhe një personi që direkt është bërë me para. Është një diferencë vërtet shumë e madhe, sepse dikush që vetëm ka punuar për të bërë para, pa punuar me veten, ai sot është skllav i paras. Dhe nuk është më i lumtur. Nuk ka lumturi, nuk ka qetësi. Ndërsa dikush që ka punuar me veten dhe po bën para, i ka të dyja, lumturinë dhe qetësinë. Për të mos përmendur pastaj pjesën e paras që është sepse e kupton që paraja është energji dhe nuk i jep atë lloj rëndësie siç mund t'i japi një person që është skllav i paras. Pra ka sklever të paras, ka edhe njerëz që janë bashkë me paran, janë njësh. Më the shprehjen paraja është energji. E kam një gjuhë shpesh. Çfarë do të thotë tamam? Se nga i herë se kuptoj, me thënë drejtën. E drejt. Jo shumë njerëz e kuptojnë atë pjesën përse është para, sepse si fillim për të kuptuar se çfarë është energjia e paras, duhet të kuptosh qetësinë brenda teje, si je ti realisht. Atëherë mundesh edhe të kuptosh se çfarë është paraja. Pra, në moment që ti e di se kush je, çfarë emocionesh, çfarë ndjenjash, si reagon trupi jot kundrejt paras, atëherë do kesh kuptuar edhe se çfarë është energjia e paras. Pra, nëse unë do të ta shpreh me fjalë të thjeshta, ka shumë njerëz që mund të më kuptojnë atë që po them, por ka edhe njerëz që mund të mos e kuptojnë dhe është më se normale sepse nuk janë në atë lloj niveli kuptueshmërie, do e quaja, për të vetmin arsye sepse janë akoma në bllokim. Dhe vim pastaj tek pjesa e pyetjes që përse ka bllokime, sepse ato sistemi i tyre nervor është gjatë gjithë kohës në luftë. Unë dua të kem para, dua të jemi lumtur, po unë nuk kam ardhur këtu për të qenë ky që jam aktualisht. Pra, fjala po flet sepse është pjesa e energjisë që po ja tregon se ti vërtet mundesh, është si thua energjia po e thret. Mirë, po personi vet nuk di ta kuptoj, sepse është pjesa tjetër, pastaj që siç e tham, është pjesa e shpirtit dhe e qetësisë së brendshme apo të emocioneve, të traumave, të problematikave që secili nga ne kemi kaluar në jetën tonë, që nuk na lejon ta kuptojmë se çfarë është realisht energjia e paras. Energjia e paras është thjesht qetësi. Qetësi përpara çdo lloj forme suksesi që ti kërkon të kesh në jetën tënde. Nëse ti e merr me qetësi, suksesi do vi tek ty. Vim përsëri tek përgjigjja që kishim më përpara, shikoje si një person i tretë.
Nëse ti arrin të shohësh veten si një person i tretë, do shkosh tek energjia e paras. Nuk do ecësh më njëri lart edhe tjetri poshtë, por do ecni njëkohësisht, duke i patur edhe të brendshmen, edhe e jashtme automatikisht do vi. Është nëse do e merrem me një shembull më të thjeshtë, është imagjino sikur kemi secili një spirale që fillon nga lart edhe zbret poshtë, okay? Kjo spirale tani, secila nga këto spiralet, rrathët, circles, kemi gur. Okay? Dhe këto gur tani nuk e lën këtë hapësirë që është te pjesa e parave, te dashuria, te qetësia, te lehtësia e jetës. Okay? Sepse prandaj po e bëjmë gjithë këtë gjë, që të lehtësojmë mënyrën tonë të jetesës. Dhe parat normalisht është pjesë e tyre. Pra nuk jam absolutisht kundër paras, nuk jam tek ajo pjesa që them, unë jam me botën shpirtërore dhe nuk dua para, absolutisht jo. Parat janë të rëndësishme. Parat mund të bëjnë të lumtur, por jo më të lumtur se sa mund të bësh ti veten tënde me qetësinë. Dhe te kjo spirale është shumë interesante sepse spiralja sa më shumë gur të ketë, aq më të vështirë do e kesh të shkosh ta shpërndash energjinë tënde, të gjesh kontaktet e duhura, të njohësh personat e duhur që të ndihmojnë ty të shkosh tek energjia e parave. Sepse filloj me rrethin e parë, po marr një shembull shumë të thjeshtë, për shembull, ti je te pjesa e gjykimit, ti je gjatë gjithë kohës ulesh nëpër kafe me shoqërinë që ke aktualisht edhe çfarë do bëni? Është po njëjta shoqëri, nuk kanë lëvizur ato. Nuk kanë bërë absolutisht asnjë lloj ndryshimi. E ti do qëndrosh, çfarë do bëni? Do filloni, po si su bëm, po si nuk ecëm, po si nuk u rritëm, janë po të njëjta tematika çdo ditë. Ndërsa nëse vetëm njëri nga ky rreth shoqërie del dhe fillon të shohë, dal ngadalë dhe thot, "Ok, këto mua nuk po më rrisin. Nuk po më japin asgjë, kemi ngelur në vend, po bëjmë 10 vite, po e njëjta kafe, po e njëjta rrugë, po e njëjta situatë." E ndërkohë që njëri nga ky grup janë 5 veta dhe dikush del. Edhe shikon, opa, prit se un pas kam problematika dhe fillon të heqë, e hoqi një rreth ai, e hoqi një gur nga rrethi ai. Në moment që hoqi këtë guri nga rrethi, do eci, do takoj dikë tjetër, ndryshe, mendsi ndryshe, një personalitet tjetër, do dëgjoj historira të tjera. Dhe automatikisht ai do e nisi pastaj tek pjesa e rrethit të dytë. Filluam rrethi i parë, rrethi i dytë. Këto 4 persona që ngelën këtu janë akoma aty, nuk kanë lëvizur ato. Ndërsa ky që iku vazhdon të shahet nga këto. Ama ky nuk po e kthen më kokën mbrapa sepse në moment që hoqi rrethin, është sikur, u çlirova, hoq një peshë, e largoj nga vetja. Edhe po mendon si të ngjitem tani, që aty fillon pastaj ndryshimi brenda vetes duke bërë pyetje. Un pas kam qenë i bllokuar. Si ndodhi kjo? Vetëm shoqëria ime gjithë jetës më pas ka bllokuar? Pse? Po aty futen gjykimet. Frika, se po të largohem, un do jem vetëm. Është frikë nga vetmia. Sepse rruga e suksesit është vetëm. Rruga e suksesit është, ka qenë dhe do jetë vetëm. Do kemi shumë njerëz që do na ndihmojnë, do na rrisin, do na heqin ato gurët, por ti do jesh vetëm. Sfidat e tua më të mëdha do i kalosh vetëm. Të kuptova. Më the që ti fillon ti heqesh ato bllokimet, ato gurët, sa më shumë që ngjitesh në spiralen. Po a mundet me të ndodhë bllokimi financiar edhe pasi ke pas një lloj suksesit për shembull? Se shumica njerëzve kanë problem se mendojnë që ja dola të shi. Bana një dorë lek, po them kështu popullore, edhe tash s'mndodh më asnjë lloj problemi. A mundet me të ndodhë një bllokim financiar edhe pasi ke bë lek ose sukses? Absolutisht. Absolutisht. Çdo pjesë është me shtresa. Sa më shumë që ne të rritemi, është do ngjisim shkallët edhe do përplasemi me forma të tjera suksesi, sepse nëse ti ke kërkuar, ke hequr disa gur, edhe do ngecesh pastaj aty, do të thotë që diçka brenda teje ka ndodhur. Mund të jetë problematike kësaj jete, mund të futemi pastaj edhe në jetë të kaluara, por secili nga biznesmenët apo nga personat e suksesshëm i kanë patur këtë problematika. Dhe problematika kryesore është frikë nga paraja. Njerëzit kanë frikë nga paraja edhe pse askush nuk e mendon, por kanë frikë nga paraja sepse është një lloj energjie që secili nga personat që po kërkojnë të kenë më shumë, nuk janë në gjendje ta përballojnë, sepse kur vjen energjia e paras, kur fillojnë të vinë parat nga të gjitha anët, ti automatikisht si njeri fizik do të trëmbesh. Sepse ke dhe bllokimet e tjera që nuk janë vetëm pjesë e paras, por janë frikra të ndryshme që ne kemi dëgjuar, kemi marrë që nga fëmijëria. Dhe këto frikra pastaj automatikisht në moment që ne do përplasmi do themi, unë nuk dua të shkoj më atje,
edhe fillojmë i mbushim mendjen vetes që këtu ku jam okay tani. Bëra lekun, po qëndroj këtu. Edhe në ato moment automatikisht personi do i mbyllen të gjitha dyert. Është frikë nga paraja, po frikë nga suksesi kjo. Të dyja bashk. Okej. Të dyja bashk. Edhe frikë nga paraja, edhe frikë nga suksesi, sepse paraja është sukses. Paraja është ajo pjesë e suksesit që ti po kërkon. Po flasim për zhbllokimin e parave, kështu që nëse ne po rritemi, suksesi do të thotë më shumë para. Suksesi do të thotë njohje. Pastaj varet se në çfarë forme e ke ti atë pjesën e suksesit. Mund ta kesh për shembull që je i njohur publikisht. Vin pastaj frikra të ndryshme, është si thua janë cepa të vogla apo skaje të ndryshme që lidhen edhe bashkohen në një pikë të vetme. Dhe të gjitha këto frikra, pastaj sa më shumë ti ngjit shkallët, aq më të forta bëhen. Edhe këtu pastaj ndodh pikërisht edhe te personat e suksesshëm bllokimi i suksesit, i financave, sepse ti nuk po punon më me veten. Do me thënë arrin diçka edhe stopon. I heq ato gurët ti, i pastron nga rrethi parë, i pastron nga rrethi dytë, e pastaj kemi rrethin e 3, 4, 5 e me radhë. Edhe ti në moment që vjen te rrethi dytë, për shembull, bëre disa para dhe futet pjesa e egos aty brenda. Edhe ti thua, "Opa, tani unë e kapa veten, jam mirë, nuk duhet të bëj më asgjë tjetër." Por në fakt, nëse ti vërtet e ke drejtimin tënd që ti duhet të shkosh atje lart, mund të ndodhi pastaj që të gjitha ato lekë që ti ke do i humbasësh. Dhe kjo ndodh brenda një periudhe shumë të shkurtër kohore, edhe brenda 24 orëve. Ti po më thu që duhet jemi gjithmonë vigjilent. Sa do mirë, sa do që të punojmë me veten. Gjithmonë vëzhgues i vetes. Gjithmonë vëzhgues i vetes, i mënyrës se si ti po jeton. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Sepse nëse ti për shembull arrin një farë suksesi, okay, ke punuar me veten, ke bërë disa punë me veten dhe arrin një farë suksesi. Në moment që ti arrin këtë sukses, pastaj fillon dal ajo pjesa e egos edhe thot, unë ja dola, unë jam këtu dhe ti tani je atje, fillon të shikosh të tjerët pastaj poshtë. Edhe këtu, në moment që ti fillon të shohësh të tjerët poshtë, sapo e fute edhe veten tënde përsëri në rrugën e zbritjes. Okay. Mirënjohja është vërtet shumë e rëndësishme. Mirënjohja. Të jesh mirënjohës duket një fjalë shumë e thjeshtë, por në të vërtetë ka shumë energji brenda dhe është shumë e rëndësishme që ta përshtasësh në çdo moment, në çdo rrugë të suksesit tënd. Mirënjohja kundrejt çdo personi, si atyre që të ndihmojnë, edhe atyre që duan të ulin poshtë. Dhe nëse do shtoja diçka për personat që duan të ulin poshtë, aty duhet të jesh 3 herë më shumë mirënjohës se sa me ato që janë në rrugën tënde. Sepse ajo mirënjohja që ti do ju tregosh atyre, ty do të trisi 3 shkallë më sipër. Kam pa një video në internet që thoshte, mirënjohja nuk është aq e bukur ose aq siç duket thoshte, sepse kur ti manifeston, sepse ai thoshte, nëse ti ke një makinë të keqe dhe je mirënjohës për të, me idenë që do marr një makinë më të mirë, ideja është thoshte që ti po jep sinjal universit që unë jam mirë dhe më pëlqen kjo që kam. Edhe s'po disha me rënë paqe me këtë informacionin. Shiko. Nëse ti nuk je mirënjohës që sot po ecën, si e pretendon ti jetën? Mendon se nesër do thyesh këmbët dhe nuk do ecësh më? Edhe nuk i je mirënjohës sot këmbëve të tua? E kupton? Pra, ti e morë shembullin me makinën, unë po ta marr me trupin fizik. Okay. Nëse ne të dy sot jemi këtu, po diskutojmë, po flasim, jemi gjallë, jemi shumë mirë, shëndeti jonë është shumë okay. Jemi mirënjohës ti sot? Po. Nesër do shkosh, do ecësh, ti e ke mirënjohje brenda vetes dhe thua, faleminderit, sot jam mirë, jam zgjuar super okay. Pastaj kërkon ti, vazhdon edhe thua, dua të punoj, dua të bëj këtë, dua më shumë sepse unë duhet të bëj më shumë. Dhe shëndeti jot tani po të thot, hey, Giulio, prit pak. Pusho pak sot. Se bën ti? Të njëjtën gjë bën edhe nesër. Edhe nesër nuk pushon. Edhe pas nesër nuk pushon. E harrove mirënjohjen ti. Do apo s'do? E harrove mirënjohjen. Iku mirënjohja sepse ti po punon. Çfarë ndodh? Smuresh. E harrove mirënjohjen? Dhe në moment që smuresh tua, po, pse? Pse u smura unë tani? Po unë doja të punoja, unë doja të arrija më shumë.
Doja të manifestoja unë, po mundohesha të manifestoja ato që unë doja. Por shëndeti jo të thote, njëjta gjë edhe me makinën. Ajo makina ty po të dërgonte çdo ditë në Tiranë, sado e keq që ishte, po të dërgonte që të bëje punët. Që ti të arrije nesër pas nesër të merje makinën tjetër. Kjo nuk e bllokon manifestimin. Kjo thjesht të ndihmon ty në hapat e tua që ti të mos e harrosh mirënjohjen e vendit ku ke ardhur dhe të ku do shkosh. Mirënjohja është pjesë e procesit që në moment që fillon ndodh ndryshimi, ti do ndrosh stacionet. Njëherë do shkosh me taksi, njëherë me makinë, njëherë me tren. Gjithmonë stacionet ndrohen. Nuk ka rëndësi pjesa e manifestimit. Kjo nuk ka të bëjë manifestimi dhe mirënjohja, janë dy gjëra, ose më saktë nëse do flisja pastaj për manifestimin është komplet një temë tjetër, por që mirënjohja nuk e pengon asnjëherë manifestimin, absolutisht. Vetëm e rrit atë më shumë. Të kuptova. Njeri, si ka mundësi që disa persona punojnë shumë, përpiqen shumë, po prapë përplasen me të njëjtat probleme financiare? Sepse përsërisin të njëjtat cikla. Dhe duke përsëritur të njëjtat cikla është fiksi ajo spiralja që unë të thash, ato vazhdojnë me ndjekin të njëjtën rrugë, marrin gjithmonë të njëjtën rrugë, edhe pse e dinë që po e njëjta situatë do përsëritet, tërheqin të njëjtën energji, sepse nuk kanë punuar në atë lloj pike që të heqin komplet deri në fund. Çdo dhimbje, çdo traumë, çdo bllokim ka shtresa. Dhe këtu është edhe diçka shumë e rëndësishme, për shembull. Nëse ti punon me një pjesë, me një shtres tënden, okay? Çfarë shembulli mund të përmend për shembull? Njohja e partnerit. Marrim partnerët në përgjithësi, okay? Kemi femra që shkojnë gjithmonë po të ke njëjta lidhje. Tërheqin të njëjtën lloj energjie, të njëjtën lloj personi. Mund të jetë komplet person tjetër, emër ndryshe, mund të jetë i zi, bardh, i kuq, i jeshil, nuk ka rëndësi, por energjia është e njëjtë. Përse? Sepse ajo femër vazhdon dhe kërkon të njëjtat plag që ajo nuk ka shëruar dhe do i vi po i njëjti person që asaj përfundimisht të shërohen të gjitha plagët një nga një. Dhe derisa ti nuk do e shërosh atë plag, po i njëjti person do të vi 5 herë, 10 herë, 100 herë, do kesh po të njëjtë marrëdhënie, mund të nisi shumë e mirë, përfundimi është po i njëjtë. E njëjta gjë edhe me biznesin. Do hapësh një biznes, do bësh një punë, do përdorësh të njëjtat njerëz, të njëjtat metoda. Do jesh si gjithë të tjerët, nuk do përdorësh ato që ti vet beson. Pra, nëse ti vazhdon dhe merr një libër të dikujt, e lexon, nuk mundesh do ta bësh kurrë si ai që ka bërë librin. Rruga jote duhet të jetë e jotja, duhet ta gjesh ti, ta bësh ti ndërtosh ti shkallët një nga një. Të tjerët mund të t'japin një ide se si ti ngjisësh atë shkallë, ama vetë do i ndërtosh, vetë do i ngjisësh. Nëse fillon të përdorësh copy paste të tjerëve, nuk do mundesh dot, sepse traumat e tua nuk mund t'i ketë patur ai që ka shkruar librin. Ti ke trauma të tjera dhe kjo gjë është me shkallë, me shtresa. E njëjta gjë do përsëritet gjithmonë derisa ti të heqësh edhe shtresën e fundit të problemit që ti ke. Unë kam një shprehje të preferuar, po desha me të pyet sa është e vërtetë ose sa funksionon. Action solves everything. Veprimi zgjidh çdo gjë. Do marr shembullin që më theti për shembull unë, rri me të njëjtin grup shokësh. Edhe jam të ajo vorbëlla që ankohemi, kritikojmë, xhelozojmë etj. Unë mund me manifestu shumë që jo du një jetë më të mirë ose du të jem më i përmbushur etj. Po nuk lëviza, po nuk veprova, nuk do ndodh asgjë. Absolutisht. Kështu që sepse edhe në eksperiencën time kam pa shumë si përmarrës, për shkak që ndoshta jo nuk kanë shku me vetdije gjatë zhvillimit shpirtëror, por thjesht për faktin se kanë ndërtu diçka, kanë kalu dhimbje etj, kanë kriju një lloj thellimi shpirtëror. Okay. Pra, a mendon se veprimi si koncept të ndihmon me u thellu edhe spiritualisht, edhe zgjill shumë gjëra? Veprimi në çfarë drejtimi? Në drejtim tek vetja apo në drejtim të biznesit që ti do të ndërtosh? Sa temo. Të vetja. Okay. Të vetja, sigurt. Ose priti sekond. Ja, të biznesi po themi. Ore, un fokuson tek biznesi, me ndërtu biznesin. Kam qëllime të mira etj. Po kam vuri ose të paktën kështu me mendoj unë se është që shumë njerëz që kanë ndërtu biznesin, një pjesë e mirë, që kanë ndërtu me djers, me sakrificë, me pastërti,
përveç se kanë ndërtu biznesin, e kanë ngrit biznesin, kanë thellu edhe Veten. spiritualitetin e tyre. Këtë njerëz do i quaja me fat. Këto njerëz do i quaja vërtet me fat. Është tamam siç e thash në fillim, sepse kur ti po ndërton një biznes, edhe fillon ta drejtosh edhe atë energji, duke u rrit ti, duke rrit edhe biznesin, është perfekt. Është vërtet perfekt. Pra, duke vepruar nga të gjitha anët. Jo vetëm nga ana e brendshme, por edhe nga ana e jashtme. Është e njëjta gjë si thua pastro brenda, vazhdo jashtë. Pastro brenda, vazhdo jashtë. Kjo është diçka që unë e praktikoj jashtëzakonisht shumë edhe në punën time. Edhe unë kam filluar nga hiçi, Giulio. Nga hiçi. Imagjino një femër e divorcuar në Gjermani, vetëm pa askënd dhe me një fëmijë të ndërtosh nga zero. Kur e kthej kokën sot mbrapa them, "Wow, ti ishe ajo?" Realisht. Është vepro brenda, puno jashtë. Vepro brenda, puno jashtë. Dhe çdo gjë është me shtresa, sepse ndryshe është e pamundur. Nëse ti do veprosh vetëm jashtë, do kalosh në burnout. Sepse nuk do arrish të kesh pastaj atë qetësim brenda. Je gjatë gjithë kohës vetëm duke vrapuar. Nëse ti do vrapoje gjithë kohës pa ndaluar që të pish një herë ujë, nuk do lodheshe? Do lodheshe patjetër. Nuk do merre dot më frymë, nuk do kishe më ide të reja. Edhe nëse nuk ndalon të pish ujë, si do e takosh ti atë personin tjetër që të t'japi një ide tjetër, që të shkëmbeni një energji, që të krijoni diçka të bukur me njëri tjetrin. A mundesh më tregu pak për seancat që bën ti, lidhe me zhbllokimin e parave? Se e kuptova pak a shumë konceptin, si funksionon teorinë, thojza, po praktikisht, si ndihmon njerëzit? Atëherë, shpesh herë edhe njerëzit vetë kur vinë të bëjnë një seancë zhbllokimit parave, as vetë nuk e dinë se çfarë i pret. Përse vinë, thjesht e dinë që kanë bllokime të financave, për shembull ka njerëz që kanë biznese dhe i kanë ngecur, ka njerëz që duan të rriten dhe kanë ngecur. Pra, i kam, si thuash, edhe duke filluar nga vetë njerëzit që nuk kanë biznes, por edhe ato që kanë shumë biznese. Pra ti trajton të dyja. Të Edhe dyja ti që rastet. është profesionist ku punon diku edhe Patjetër. një supermarket. Është bllokimi parave apo bllokimi parave i ndodh të gjithëve, siç e tham. I ndodh edhe atyre që janë me dëshirën apo duke në thonjza manifestuar për të rritur, edhe atyre që tashmë kanë biznese dhe janë totalisht bllokuar, kanë arritur siç e tham në një burnout sepse diçka brenda tyre nuk po i lejon të vazhdojnë më përpara. Tani këtu mund të hapeshim në shumë drejtime të ndryshme, por që po shkoj tek pjesa më kryesore në ato që unë zakonisht has. Për shembull, nëse dikush është duke u rritur, pra një person i thjesht vjen edhe thotë unë dua të kem më shumë para. Përgjigja ime është gjithmonë me këtë lloj forme nuk do kesh asgjë, sepse duhet që më përpara të shkojmë brenda vetes. Çfarë do thotë kjo? Në moment që dikush vjen në një seancë të zhbllokimit të parave dhe nuk ka rëndësi se sa miliona ti ke, përpara paraardhësve, përpara vetes do jesh gjithmonë vulnerabël. Nuk ka rëndësi se si i ke arritur ti ato para. Nëse bllokimi të ka ardhur, të ka prekur, mund të jetë karm, mund të jetë nga stërgjyshërit, nga brezat paraardhës, mund të vijë nga fëmijëria, mund të vijë nga besimet e tua të limituara që në varësi të shkallës ku ti ndodhesh, aktivizohet. Është thjesht, është e çuditshme, por ndodh me një klik shumë të vogël. Ose vjen dikush dhe të aktivizon, edhe ti mendon që o bobo, më ka parë me sy të keq, më ka bërë magji. Jo, mund të jetë karma jotja. Edhe njerëzit nuk arrin ta kuptojnë që kur futen në pjesën më të madhe të rasteve, pra përpara meje janë të gjithë qofsh ti milioner, qofsh pas një lek në xhep, për mua je një lloj. Pra për mua nuk ka rëndësi vlera monetare që ti sjell, ajo që ka rëndësi është shpirti që ti ke. Dhe në një seancë të tillë pastaj aty zhvillohet e gjithë situata që do thotë. Futemi në një seancë për të parë bllokimet, gjithmonë me qëllimin për të parë bllokimet e tua kundrejt financave dhe në moment që ti je në ato gjendjen theta të trurit, nënvetdia jote do na dërgoj pastaj tek pjesa ku ti ke aktivizuar sot. Okej, sepse mund të dalin e thash gjëra të ndryshme, ama ti vjen për atë çka ty të pengon sot. Nuk vjen për atë çka ka kaluar edhe pse mund të dali ajo çka ka kaluar, por do të lidhet automatikisht, do apo s'do ti, do të lidhet me atë çka ti ke aktivizuar sot dhe që ty po të bllokon sot.
Kjo është një nga ato lloj seancash që bëhet pikërisht pavarësisht se unë them që bllokimet financiare ndodhin nga brezat paraardhës, nga fëmijëria, nga besimet e limituara etj. Është si thua të gjitha rrugët të çojnë tek problemi ku ti ke sot, që është financa. Në raste të rralla pastaj apo në raste të veçanta, del që problemi është vetë klienti, dhe këto janë të rralla po i shuaj, nuk po i shuaj të shpeshta, është vetë klienti që ka frikë nga suksesi pastaj. Edhe ky është një formë apo një lloj bllokimi që për shumë njerëz ndodh, kanë frikë nga suksesi. Një pjesë që kanë arritur për shembull të ecin, kanë shkuar deri diku dhe pastaj bllokohen komplet, edhe i duket sikur diçka e ka ndodhur, jo po më bëri keq ky, jo po më thaj, e në fakt askush nuk e ka bërë keq, asgjë nuk e ka bërë keq, thjesht frika që është aktivizuar tek suksesi. Kjo është një temë që mua më intereson, frika nga suksesi. Si më thon, ç'është më e keqja që mund ndodhin, ose ç'është pse do më thon frika nga suksesi nga çfarë, se do kesh më shumë përgjegjësi, se do vinë njerëz me të kërku më shumë, se këto janë pyetje që kam bën vetes po nejse. Janë të gjitha bashkë, Giulio. Pra, çfarë do thot frikë nga suksesi, se ka mundësi se shumë njerëz nuk do e kuptojnë, do më thon. Ne do i bëjmë që ta kuptojnë. Do e sqarojmë në ato lloj forme që të munden ta kuptojnë, sepse frikë nga suksesi është gjithçka dhe asgjë. Tani ti ke më shumë pyetje akoma. Yes. Qa është kjo? Qa do të thotë kjo? Si është e mundur? Sepse suksesin e dojmë gjithë. Edhe ne mendojmë se me suksesin vinë gjanat të bukura të mira tjerë. Po pjesa e, s'po them e keqe, po pjesa... Sakrifica? Okay. Sakrifica? Suksesi do sakrificë. Pa sakrificë ku do shkosh? Atëherë, a i bjen që ne kemi frikë, për te i frikës suksesit, kemi frikë nga sakrifica. Po, edhe kjo. Jemi mësuar edhe kemi frikë dhe të dalim nga zona e rehatisë, që jemi mësuar, kemi krijuar tashmë një lloj rutina. Zona e rehatisë, zona e komfortit, kemi frikë edhe ta anashkalojmë. Pjesa më e madhe për shembull, janë mësuar me atë pjesën e rehatisë, edhe nëse i vin oferta, vin njerëz edhe kthehen pastaj aty dhe thon, po ja, mos jam mirë këtu, boll bëra. Kaq më mjafton mua për momentin. Ama është pikërisht po të rikthehemi pastaj në fillim është ajo pjesa e dritës, okay? Është pjesa e dritës që ne thamë që ajo drita do të dalë në pa, është drita e suksesit që ty tashmë është ndezur brenda teje. Por vazhdon kjo pjesa e besimeve të limituara, frikrave të ndryshme që po të kesh shumë para, po të kesh shumë sukses, do të shfrytëzojnë, do refuzohesh, do fillosh pastaj të biesh se kush ngjitet shpejt bie. Janë shumë përplasje, që këto përplasje ne i kemi gjithmonë me veten. Frika nga suksesi është gjithmonë përplasja me veten. Me dy pjesë të ndryshme të vetes tënde, që njëra e shikon veten atje lart, është ajo pjesa pastaj që futemi te pakës të manifestimi, që ti e ke parë veten, që ti do arrish atje. Ndërkohë që kjo pjesa tjetër të tërheq mbrapa dhe thotë, po rri këtu se je rehat, këtu se kush e di çfarë do gjesh atje. Është thjesht përplasje me veten. Kush të fitoj pastaj? Njeri, është një simbol që mu më pëlqen shumë, yin yang. Edhe Jordan Peterson, që është një psikolog klinik, thoshte që, si më thonë, mënyra më mirë me jetu është në mes me njënën kam nga e zeza, në thojza ose nga errësira, nga e panjoftëra, por e panjoftëra është edhe oportunitet. Dhe me njënën kam nga e bardha, nga drita, nga orderi, pra nga rregulli që ne njohim. Sepse thoshte që nëse ne jetojmë vetëm nga ona e bardhë, do kalojnë tirani. Pra është vetëm mirë diçka, do kalojnë tirani. Nëse kalojmë vetëm nga ona zezë, është si më thon kaos, është i pa përballueshëm. Por nëse jemi në mes, pra është si më thon, edhe kemi rregull, edhe jemi gjithmonë drejt njohjes. Kundrejt të panjohurës. Po. Edhe pranoj më pëlqen është the way, Tao më duket quhet japonisht. Tash, pse njerëzit kanë kaq shumë frikë me njoftë edhe errësirën? Se okay, dritën kemi gjithë qef, ose ndjemi komfort. Po errësirës, pse i friksohemi? Dritës ndjeni gjithë qef sepse jemi në komfort. Po kush tha që ne kemi qenë dritë? Ku kemi qenë dritë ne? Kush është ai që tha, unë jam gjithë dritë, jam i ndriçuar nga gjitha anët? Ne lindim me të dyja. Kush e pati vetëm dritën? Kush e ngriti gishtin edhe tha që unë jam drita? Ne gjithmonë kemi jetu, edhe në errësirë, edhe në dritë.
Thjesht frika më e madhe që ne kemi për sa i përket pjesës së errësirës është sepse kështu na është mësuar, kështu na është thënë, mos shko atje se është keq. Mos e prek errësirën, se errësira është e keqe. Nata është e keqe, që natën mos dil jashtë sepse nuk e dihet çfarë është, çfarë të pret natën. Nata thjesht është ajo qetësia ku dëgjohen ato zhurmat që ti nuk e di se çfarë zhurme ishte, edhe thjesht të vjen ajo, adrenalina fillon të ndizet direkt. Pse? E panjohur, çfarë zëri ishte? Çfarë tingulli ishte? Çfarë ndodhi atje? Edhe ti natën nuk shikon dot. Por po ti mbullësh syt, çfarë shikon? Shikon dritë? Errësirë. Edhe pse trëmbesh ti nga vetja? Kjo është të trëmbesh tamam nga vetja. Prandaj edhe ai ka thënë shumë mirë, një këmbë këtej, një këmbë andej. Asnjëherë ne nuk i kemi patur të dyja këmbët në dritë, edhe nuk do t'i kemi as të dyja këmbët në errësirë, sepse personat që mund të futen me të dyja këmbët në errësirë nuk janë më mes nesh. Nuk munden të jenë mes nesh. Kanë kaluar tashmë në një anë tjetër, në një tjetër dimension. Dhe ne nuk i kuptojmë dot ato. Njerëzit që pretendojnë që janë vetëm te drita, edhe ato nuk janë më mes nesh. Nuk mundet të jenë mes nesh. Ne jemi këtu, po jetojmë në tokë, sepse jemi gjysma këtu, gjysma atje. Deri diku. Sepse ka disa për shembull që janë 7-10, kemi lëvizje, mund të lëvizim. 50, 60-40 në forma dhe mënyra të ndryshme, por që asnjëri s'është as te drita, as te errësira, sepse nëse do ishim nuk do ishim më këtu. Është e pamundur. A është e mundur të shërohesh pa kalu nëpërmjet dhimbjes? Se ne kena qef me kalu ca gjona kështu, kollaj. Kemi shumë qef që t'i kalojmë, por që unë mendoj që jo. Nuk mundemi, sepse si do mësoje ti pastaj? Si do e kuptoje mësimin? Mund të them unë ty gjithë ditën. Giulio, shiko se nëse ti shkon në filan vend, do bësh aksident. Do shkosh ti. Do vritesh e do thuash, si se dëgjova nerin. Nuk mundem të të ndaloj unë ty. As ti mua, edhe as shërimin nuk e ndalon dot dhimbjen. Sepse plagët që ti po shëron, ke ndier dhimbje, je lënduar, emocionet që ti po shtyp, janë emocione që ti vërtet je lëndu. Përse do ja mohosh vetes ti dhimbjen? Do të thonë, nuk e kuptoj as qëllimin e kësaj. Pse duhet ja mohojmë vetes dhimbjen për të shëru? Për çfarë arsye? Nuk e kuptoj pse njerëzit mendojnë që shërimi është gjithmonë dritë, dashuri, kur edhe kur shkon te doktori, nëse do bësh gjilpër do thotë që je smur, por edhe gjilpëra do të dhëmbi, apo jo? Është e njëjta gjë dhe me pjesët e vetes së brendshme. Ashtu siç ti ndjen dhimbjen jashtë, ashtu ndjehet edhe brenda. Pra janë pjesë copëza të shpirtit tonë që janë lënduar në momente të ndryshme të jetës. Dhe për të nxjerrë ato do e ndjesh ato dhimbje, që ta kuptosh edhe se ç'a nxorre, se fundja fare s'do e kuptosh pastaj se çfarë ndodhi brenda teje. Thjesht, po, e pash, kam ndier dhimbje unë këtu kur jam lënduar njerëz se më ka ofenduar filani, edhe tani e kalova. Po kjo s'është shërim. Është thjesht e folur. Pra është thjesht truri që nuk po të lejon të shkosh tamam tek ajo dhimbja në mënyrë që në momentet kur do të jetë e nevojshme të rikthehet përsëri, dhe kjo nuk është shërim pastaj. Të kalojmë komplet nga ona kundërt. Ka shumë njerëz që thonë, në thojza, pa them me fjalë thjeshta, më pëlqen që kam dhimbje sepse do thotë që po transformohem. A është gjithmonë e saktë kjo? Dhimbja baraz me transformim? Jo, kjo pastaj kalon te ajo pjesa që janë futur në pakas te pjesa e egos, dhe fillojnë pastaj unë kam kaluar kaq shumë dhimbje dhe po shërohem sepse ti që s'po kalon dhimbje ti s'po shërohesh. Kjo në fakt nuk është e drejtë, sepse secili ka atë pjesën e vet të rrugtimit. Të gjithë ne kemi pjesën tonë të rrugtimit, disa e përjetojnë më me shumë dhimbje, pra dhimbja është në nivele të ndryshme dhe dhimbja jote nuk mund të përcaktoj faktin që pse ti ke më pak dhimbje se unë, apo unë kam më shumë se ty, unë jam shëruar më shumë se ty. Jo, absolutisht. Kjo është pastaj thjesht ajo pjesa e egos që po përdorin botën shpirtëror për treguar që unë jam më e mirë se sa ty sepse unë kam përjetuar më shumë dhimbje. Kjo nuk është pastaj shërim, kjo është ego. Ç'a ndodh kur një person vazhdon me shmang plagët që ka? Nuk është gati. Nuk është gati, i di plagët që ka, i di problematikat që ka, por vazhdon të jetë e zona e tij e komfortit dhe nuk është gati të përballet me to. Sepse ndonjëherë shpirti, kur lodhet shumë,
bën vonesa për të përballur. Vonesa në formën në kuptimin e mirë të fjalës që e përgatit personin që vërtet të jetë gati të përballë, sepse mund të jetë një dhimbje shumë e vogël që për ty për shembull mund të duket asgjë, por që për atë është një hap shumë i madh. Po ne themi gjithmonë që momenti i duhur nuk ekziston. Ose s'do jesh kur gati për shembull. Po në aspektin spiritual, pra kanë gjanat kohën e vet? Po. Okej. Po. Do me thënë, nuk është se ti thjesht sepse dikush të thot shko edhe futë në botën shpirtërore, ti do futesh në botën shpirtërore. Kjo nuk është për të marrë për shaka, sepse të futesh në botën shpirtërore do thotë që të punosh fort me veten. Ato që futen realisht në botën shpirtërore, okay, sepse ka edhe persona që vetëm duke qenë në një rreth miqësor apo në një rreth të njohurish që okay, flitet për botën shpirtërore dhe ty të ngacmon ai kurioziteti, futesh të mësosh dy gjëra në ChatGPT dhe pastaj vjen edhe mi thua, por dikush që vërtet ka punuar me botën shpirtërore të mund të lexoj nga kokat e këmbët që ti vërtet thjesht je aty për të tallur, për të bërë shaka apo thjesht sepse të ka marrë ajo vala e botës shpirtërore, por këto njerëz pikërisht nuk do doja as pak që të uleshin në tavolinën time, sepse nëse do uleshin pastaj do I përplasesh te egoja shumë keq. Neri, kam pa tek profili jot në Instagram, past life regression. A mundesh më tregu pak se qa është edhe si ndihmon njerëzit kjo gjaja, ose si ndihmon ti njerëzve nëpërmjet kësaj gjës? Atëherë, past life regression në radhë të parë duhet të përmend që nuk është për të gjithë. E para, shumë e rëndësishme. E dyta, jo të gjithë kanë jetë të kaluar, sepse past life regression është jetë e kaluar. Jetë e kaluar në tokë, në dimensione të tjera, etj me radhë. Pra, deri më tani botën shpirtërore pak a shumë e kemi kuptuar që ne vim nga dimensione dhe forma të ndryshme të shpirtit, kjo është e qartë, dhe përsa përket jetëve të kaluara që është past life regression, vërtet jo të gjithë kemi, sepse pjesa më e madhe e njerëzve sot e kanë bërë në një trend shumë të bukur, deri diku, të bukur në thonjza, sepse mendojnë që duke shkuar në jetë të kaluara do bëjnë magji dhe do çlirojnë ku diun imagjinata të ndryshme çfarë mund të bëjë, sepse nga imagjinata te intuita dhe te nënvetdia duhen kaluar shumë shkallë edhe shumë valë të ndryshme, dhe një pjesë e mirë e njerëzve për shembull vinë në për seanca për të bërë një past life regression, edhe dalin të gjithë ku diun Julius Caesar, mbretëresha të ndryshme, Elizabeta, dalin. Si doli dikush një lypsar, një njeri thjesht, një varfër. A janë edhe forma me të bë qefin nga këto udhëzuesit? Për të kënaqur egon, po. Por që në realitet këto janë thjesht imagjinate e njerëzve për t'ju shkëputur pakës realitetit. Edhe prandaj për mua është gjithmonë e rëndësishme në një seancë past life regression, në të gjitha seancat, por sidomos te kjo, gjithmonë I them klientëve të lutem më thuaj çfarë po shikon në mënyrë që unë të shoh nëse është vetëm pjellë e imagjinatës tënde apo vërtet është nënvetdia ajo që po na tregon atë çka ti ke nevojë të shohësh sot. Sepse shumë prej nesh kemi atë tendencën që të largohemi nga realiteti dhe ku ka më mirë se sa një past life regression për t'u zhdukur pakës realitetit, por nuk është ajo mënyra dhe forma e duhur për ta përdorur. Absolutisht jo. Past life regression është një lloj seance ku ti shkon vërtet nëse ke një problem, një bllokim që mund të ndodhi, mund të jetë I kësaj jete, mund të dalë edhe I kësaj jete, por që truri e ka regjistruar në një formë ndryshe. Pra truri është organi jon më I fortë, më I bukuri, më I pazhvilluari dhe ka shumë detaje që janë të pakuruara dhe truri pastaj na pengon te kjo pjesa. Dhe jetët e kaluara është pikërisht ajo momenti, si thua, kur ne shkojmë edhe marrim copëzat tona në jetë të ndryshme që ne mund kemi patur. Edhe një herë theksoj, jo të gjithë kemi jetë të kaluara. Dhe kjo nuk bëhet për qef, apo për të kaluar kohën, apo thjesht sepse ti ke parë një ëndër apo dikush të foli për jetët e kaluara dhe ti mund të vish të bësh një seancë të tillë për të dalë Kleopatra, që nuk ekziston sepse nuk është rimishuruar më kurrë. Fakti që ekziston seanca past life regression për me shku tek një jetë e kalume për ato që kanë pas. Do thotë që një jetë e kalume mund të ndikojë edhe tek jeta që ka sot? Po. Sepse në atë jetë të kaluar për shembull që ti mund të kesh patur, mund të kesh qenë në një familje krejt normale, mund të dalë një familje krejt normale, por në momentet e fundit të vdekjes, të largimit nga ajo jetë, ti ke bërë disa betime, apo premtime, apo ke patur një peng, si thon. E ke vënë re kur njerëzit sot ikin nga kjo jetë edhe
të afërmit e tyre thonë që i shkreti iku me një peng, iku i ri, kush e di se si, etj me radhë. Gjitha këto gjëra i merr edhe shpirti, në rast se për shpirtin vërtet ka qenë një pengesë apo diçka që ka harruar për të bërë, apo betim që ai mund të ketë bërë, që unë do hakmerrem kundrejt të gjithëve. E kupton? Dhe këto betime pastaj ngelin në nënvetdijen, sepse shpirti është një vetdije e gjallë, jeton në dimensione të ndryshme. Dhe kjo është arsye pse është e rëndësishme kur ti ke bllokime në jetën aktuale që nuk të ecën, nuk të hapet asnjë lloj dere, ti provon dhe gjithmonë shkon te i njëjti cikël, i njëjti rreth etj. Kjo mund të vijë edhe nga jetë e kaluara. A mundesh më thonë ndonjë rast konkret se si ka ndryshuar jeta një personit përpara dhe pasi ka ardhur tek një seancë tek ti, ose pas life regression, ose tek zhbllokimi i parave, ose tek frequency healing. Atëre, klientët kur vinë tek unë në fakt pjesa më e madhe kur vinë për herë të parë sidomos nuk e din as vetë se pse vinë. Ose kam pak klientë që i kanë të qarta idet kur vinë. Pjesa më e madhe nuk din asgjë. Do me thonë vinë në një seancë edhe nuk e di pse jam këtu, sepse pyetja që unë bëj gjithmonë si mund të ndihmojnë ty sot, dhe përgjigjja që marr është gjithmonë nuk e di në pjesën më të madhe të rasteve, por që është shumë okay sepse në bazë të seancave që unë ofroj është pak a shumë pjesa e traumave të njerëzve, problematika të ndryshme, por një nga ato për shembull që unë ju ofroj klientëve gjithmonë është një seancë frequency healing, që do të thotë. Në një seancë të tillë unë lë shpirtin, unë besoj shumë te shpirti. Për mua shpirti është ajo që na tregon më mirë në një seancë. A beson apo e din? Të dyja bashk. Nëse e di edhe e beson diçka, ose nëse e beson edhe e din. Nuk je dakord? Unë mendoj që nëse e din diçka është një shkallë më e thellë se sa e beson. Unë besoj që janë të dyja në të njëjtën linjë. Sepse nëse do e besoje dhe nuk do e dije, si do ndryshonte kjo pastaj brenda teje? Nuk do kishe konflikte? Okej. Do kishe konflikte, pastaj do shkoje prapë te bardhat e zeza dhe do ziheshin me njëra tjetrën. Ama nëse shkojnë të dyja në të njëjtin drejtim, ti e di dhe e beson, atëherë nuk ke më kundërshtime brenda vetes. Edhe besimi është një. Bashkë me diturinë. Pra intuita të thotë që ti e di dhe e beson. Nëse ti vetëm e beson dhe intuita nuk ta pranon, nuk do funksiononte. Nëse unë ty të them që kjo është e bardhë, ti e shikon që është e bardhë, por intuita jote ty thotë që është e zezë. Nuk funksionon. Në bazë të asaj që unë mendoj dhe besoj absolutisht. Por që Po thoje besoj te shpirti. Unë besoj shumë te pjesa e shpirtit vërtet, dhe në një seancë frequency healing është një nga ato seanca ku ti e lejon shpirtin tënd, ose më saktë unë e lejoj shpirtin tënd të hapi atë derë për cilën ai ka nevojë sot, edhe kur ti nuk di pse ke ardhur. Është pikërisht një nga ato seanca ku ti futesh edhe thua nuk di asgjë, dhe me këtë seancë unë i sugjeroj të gjithë klientëve që unë nuk kam punuar më përpara, ja sugjeroj të gjithëve si fillim, përpara se të bëjnë një zhbllokim parash apo një past life regression apo Akashic Records, që ato mund të kërkojnë shumë, por në fakt nuk din pse po vinë. Kështu që një seancë frequency është pikërisht ajo që i sqaron se ku janë problematikat, sepse unë në këtë lloj forme kam më shumë mundësi të shoh mbi shpirtin tënd. Është një lloj skan. Tip skaneri që ti bën klientit, ku mund t'i tregosh pastaj në fund të seancës që shiko, ti ke probleme me fëmijërinë, ti ke probleme me parat, ti ke probleme me prindrit, ti ke probleme me jetën tënde, është tamam një seancë skanimi si fillim që të bëhet pastrimi energjetik. Unë gjithmonë përpara çdo seance bëj pastrim energjetik të klientit, sepse nuk e marr me vete me ato energji që mund të vijë, dhe në këtë lloj forme pastaj hapen dyert e tjera që na çojnë, dyert që mund të hapi një seancë frequency për shembull mund të jenë të ndryshme, dhe aty jam në gjendje të them klientit që ky është problemi jot, këtu duhet të fillosh të punosh, dhe nga këtu pastaj klientët fillojnë dhe ngjiten shkallë, fillojnë pastaj të përdorin ose seanca të ndryshme, të bëjnë seanca të ndryshme. Nëse ka ardhur është hapur dera zhbllokimit të parave pas frequencies, do bëjnë zhbllokimin e parave. Nëse vjen një jetë e kaluar, do fillojnë me jetët e kaluara. Për shembull, kam një kliente që ajo po bën 2 vite që bën seanca dhe trajnime të ndryshme. Seancat pak më rrallë, bën trajnime sepse trajnimet i regjistroj dhe i bëjnë ato meditime, pastaj apo seancat që unë ofroj në për çdo trajnim i bëjnë edhe më shpesh vetë, i aplikojnë vetë, sepse tashmë i kanë mësuar rregullat, hapja, hyrja, mbyllja. Pra janë të trajnuar te kjo pjesa dhe të bëjnë kujdes të mos futen nëpër dimensione të ndryshme. Trajnimet e mia normalisht janë të mbrojtura të gjitha energjetikisht. Dhe kam këtë klienten që në fillim fare them të drejtën kur erdhi,
donte të rriteshte në biznes, e di nuk ishte asgjë. Ishte thjesht një njeri normal. Edhe vetë, të them të drejtën, mrekullohem kur i dëgjoj, sepse unë nuk pyes ndonjëherë për të më dhënë feedback klientin apo që të më tregojnë etj. Thjesht vinë mesazhet vet. Klientët vinë më shkruajnë që njeri shikon mbase unë ka shumë gjëra që i harroj sepse është tamam pas një seance unë fshihem. Është si ai kompjuteri automatik që mbaroj seancën edhe harroj fare se çfarë kam thënë në seancë, sepse në ato moment unë jam e lidhur dhe nuk mund t'i mbaj mend çfarë të them sepse janë të tua dhe është shumë private, personale. Ka pastaj seanca që mbesin në mendje, por që jo të gjitha. Dhe kjo klientja është shumë interesante sepse e filloi punën e saj apo biznesin e saj me një person dhe me një klient të vetëm dhe sot nuk e di ka arritur diku 14 apo 18 diçka e tillë dhe ka diku te 7 apo 8 punëtorë. Dhe kjo vetëm sepse ka punuar vërtet shumë me veten, me traumat e saj, me frikrat e saj, një femër në moshë të re në fakt që te 30-ta dëshironte të bënte diçka, nuk dinte se ku, hasi me mua, erdhi energjia, e bashkoi dhe filloi. Kjo s'do të thotë që ajo ka kriju varësi ndaj seancave, sepse e di kur duhet të ndaloj, e di kur e ka të nevojshme të vitë bëj një seancë, për shembull ajo kalon 3-4 muaj, vjen edhe më thot, Neri besoj që kam nevojë për një pastrim biznesi, Neri besoj që kam nevojë për një frequency, më shfaqur diçka, po përballem me diçka dhe ajo di kur është momenti që ajo të bëjë një seancë për të pastruar tek vetja. E ka mësuar tashmë se kur i ka ardhur për plasja dhe si ta largohet, sepse kjo është edhe pjesa kur ne po punojmë me veten, edhe po rritemi në biznes, edhe po mësojmë se si të trajtojmë edhe të tjerët në vazhdim, edhe veten, por edhe veten në krahasim me të tjerët. Këtu pastaj futet ajo pjesa e jetës tonë kur ne na hapen ato dyer, siç e përmenda edhe më parë, te pjesa e biznesit që sa më shumë ne rritemi, aq më shumë dyer dhe frikra do na hapen. Dhe ky është vërtet një rast specifik që unë po përmend sot që personi në fjalë vërtet ka arritur të hapi, do me thënë të bëj ato sepse duhet të dish edhe kur ta kërkosh ndihmën tek një person si unë. Pra nuk është se do vishte unë për qejf. Sepse këto janë edhe seanca që mua s'më kënaqin nëse ti vjen thjesht për qejf apo vjen kot për të kalu kohën, sepse do të thotë që unë nuk po jap ato që vërtet duhet jap. Edhe nuk do të të marr në seancë nëse ti nuk ke asgjë. Sepse ka edhe njerëz që më thonë Neri si je, si po kalon sot, kam nevojë për një seancë. Çfarë problemi ke i them? Po jo hiç kot, e mirë rri pra. Prit. Kjo është përgjigjja që i ofroj shpesh herë. Sepse nëse ti po vjen kot, nuk ke pse. Do të thënë qëndron një herë, përballu një herë vetë me veten tënde, pastaj eja. Nëse ke problem vërtet që ti e shikon se nuk po e zgjidh dot, dhe këtë gjë ka bërë fiks vajza, edhe pse gjatë rrugtimit të saj është devijuar në 2-3 raste dhe ajo e di shumë mirë. Ka devijuar nga rruga ku ishte, është përplasur dhe është kthyer edhe një herë mbrapsh. Pra, ka ecur 3 hapa që është dukur, okay, tani e ka pa qellim në dorë dhe mund të eci dhe direkt ka rënë. Është kthyer prapë mbrapsh dhe vjen te unë dhe më thot, Neri, po pse më ndodhi kjo? Dhe i përmendja pikat, ke bërë këtë, ke shkuar këtu. Okej, tërhiqeshte, qëndronte po aty ku e nisi përsëri. Pra, ato 3 hapa që bëri, ktheheshte mbrapsh dhe fillonte i bënte përsëri. Patjetër që me dhimbje, patjetër me vuajtje, me frikrat e veta, por ama sot pas 2 vitesh vërtet ka arritur diku, ka arritur të shkoj fiks atje tek ai plani ku ajo kishte bërë me veten e saj, sepse vërtet punoi me veten. Edhe pse përplasjet i ndodhin vazhdimisht, ama sot për 2 vite nuk është pak. Të arrish të kesh në menaxhim, do të thënë 14 apartamente dhe të kesh një numër prej 7 punëtorësh, duke punuar vetëm. Me veten dhe biznesin duke u rritur njëkohësisht me të dyja. Pra, është vërtet një arritje shumë e madhe që një nga klientët që po përmend, sepse kam edhe shumë të tjera, por ky është një rast që vërtet më ka mbetur edhe mua në mendje sepse është një arritje super e madhe. Neri, ti tha një shprehje që kam përshtypjen se disa njerëz do friksohen pak. Ti the që sa më suksesshëm që bësh, aq më shumë hap dyer dhe frikra të reja. Po. Atëherë pse duhet dikush të kërkojë të bëhet i suksesshëm, se do përballet me frikra të reja. E pse po jeton ti pastaj? Ne po ecim, po rritemi. Kur rritemi kërkojmë më shumë. Është natyra e njerëzit. Do rritemi, do kërkojmë më shumë. Do duam më shumë, sepse është fundefar është jeta vet. Ne do ecim gjithmonë, nëse ti hap një derë, e eksploron atë dhomën, mbarove punë, do mbyllosh, do shkosh te dera tjetër, se ndryshe pastaj nuk ka më kuptim. Por se cila derë që ti do hapesh, në varësi të madhësisë që ajo derë ka, ashtu do jenë edhe frikrat.
Ashtu do jenë edhe traumat që do shfaqen tek secila derë që ti ke hapur, sepse për shembull nëse ti shkon, hap një derë dhe kishe një lloj traume apo frike të vogël, okay, ishte thjesht baza. Ose më saktë jo baza, po thjesht një stres, do thoja. E pastaj sa më shumë ti ngjitesh, aq më shumë edhe frikra të reja do të hapen, sepse normal është një ambient i panjohur, është diçka që ti po e bën për herë të parë, po rritesh për herë të parë, po e njeh për herë të parë, si kurioziteti, frika, emocionet, adrenalina, futen të gjitha në atë mes dhe këto pastaj ndikojnë edhe te pjesa e problematikave që ne kemi patur që akoma si kemi punu me veten dhe dalin në pah në moment që ti hap pikërisht të dyer. Sa më e madhe ti e dera pastaj aq më madhe dhe frika, emocioni, trauma, dhimbja. Po sa më madhe frika, nëse shkon përtej saj edhe e zgjill, a është edhe shpërblimi aq më i madh? Jo, është 3 fish më i madh. 3 fish më i madh. Shpërblimi është shumë herë më i madh se sa frika. Pra sa do e madhe tjetë e frika jote, nëse e zgjill, shpërblimi është 3 fish më i madh. Nga të gjitha anët ama vjen shpërblimi. Pra, nuk mund ta presësh shpërblimin vetëm një anë, sepse ky është një gabim që e bëjnë pjesa më e madhe e njerëzve, okay? Shkojnë për të arritur te suksesi dhe presin që shpërblimi do jetë vetëm pjesa monetare. E në fakt nuk është vetëm ajo. Sepse në moment që ti hap atë derën, mos harro që kur e hap atë derën, kishe edhe shumë njerëz të tjerë me vete. Pra, njerëz që ti takove, njerëz që ty të ndihmuan të hapi atë derë, sepse ti nuk e hape vetëm atë derë. E kupton? Pra, gjithmonë erdhi dikush. E thash në fillim që ti frikrat dhe traumat e tua do i kalosh vetëm, por në atë vetëm, në atë vetmin tënde, në atë rrugën tënde, do të takosh edhe shumë shpirtra të bukur. Pra, edhe ky është një pjesë tjetër e shpërblimit që ti pastaj ato njerëz i merr me vete dhe i ke për gjithë jetën. Neri, ti po më flet për frikrat e njerëzve të ndryshëm. Po ti aktualisht, nga çfarë ke frikë? Unë nga çfarë kam frikë? Nga njerëzit e suksesshëm që nuk kanë punu me veten. Nga këto njerëz kam frikë. Nga njerëzit që kanë një farë njohje apo suksesin në jetë, por nuk kanë bërë punë të brendshme me veten, nga këto njerëz kam frikë. Pse? Qa është rreziku që vjen për këtyre? Rreziku është që ato nuk e din pjesën e mirënjohjes të momentit ku ato janë, nuk kanë pjesën e dhëmshurisë dhe të mirëkuptimit që edhe unë jam thjesht një njerëz dhe që ato nuk mund të më shfrytëzojnë ashtu siç ato duan dhe për objektivat që ato duan të arrijnë. Nga këto njerëz kam frikë. Okej. Unë në shkollë kam pas temë diplome në ekonomi piramidën Maslow. Që flet që nevojat e njeriu, që në fillim është nevoja bazë, ushqimi, ajri, uji, pastaj nevojat për me pas streh, me pas siguri sociale, pastaj nevoja me pas marrëdhënie, dashuri, pastaj nevoja vetë realizimit e tjerë. A është spiritualiteti në thojza, feja e njerëzve të pasur? Sepse nëse ti ke probleme mbjeteset sot, si mund është ti me shpenzu kohë për me gjetë, ose me u vetë realizu, ose me ba punë shpirtërore? Kjo është justifikim. Është justifikim sepse ti nuk mundesh, do me thënë, atëherë, edhe aty, do me thënë, ato bazat ti ke. Edhe në jetë ti ke bazat. Merr frym, ke këmbë, ke duar, edhe mund të fillosh diku. Sot ka shumë gjëra ku ti mund të fillosh të punosh me veten tënde pa qenë e nevojshme që ti të paguash. E vërtet. Do me thënë, ky është një justifikim shumë i madh që njerëzit sot japin. Unë nuk kam lekë që të paguaj. Unë nuk mundem që të zhvilloj veten time. Po jo, se zhvillimi fillon dal nga dal. Fillon një herë te vetja, fillon të mësosh për çfarë ke nevojë, duke kërkuar, do gjesh. Do të vinë njerëzit e duhur në rrugën tënde. Ama nëse ti qëndron aty dhe thua unë nuk kam, unë nuk di, unë nuk bëj sepse për të patur, për të ditur edhe për të bërë më duhen lek, nuk do funksiononte. Seanca jote quhet frequency healing, shërim frekuencet. Nëse e përkthejmë shqip. A do thotë që e kundërta është e saktë? A do thotë që frekuenca jon sëmuret? Se përderisa shërohet? Po. Sëmuret frekuenca. Sëmuret frekuenca deri në një farë pike. Pra, a sëmuret frekuenca apo thjesht bijem ne në një frekuencë më të ulët? Faleminderit. Po, ne ulim frekuencat tona. Pra ne bijem poshtë.
bien poshtë sepse tërhiqemi nga besimet, tërhiqemi nga dhimbja, lëndohemi dhe tërhiqemi shkojmë poshtë. Jo se smuremi tamam që smuret energjia, sepse energjia nuk smuret që të shërohet. Dhe unë e them shpeshherë, unë nuk shëroj askënd. Thjesht të ndihmoj të shohësh aty ku ti ke rënë, në mënyrë që ti të fillosh të ngjitesh prapë. Të heqim ato gurët nga rruga jote, që ose i ke vënë vet, ose ti kanë vënë, ose i ke marr, dhe fillojmë të largojmë një nga një. Por është tamam si ajo pjesa që ti shkon te doktori, merr ilaçe, të thot doktori që ke këtë problem, ti i merr ato ilaçet, edhe ai thot do bësh një kur 3 muaj. Ti shkon edhe i merr 2 javët e para, ndjen veten më mirë, i lëshon pastaj prap, i lë ilaçet. Do ndjesh mirë ti 1 vit. Do përsëritet i njëjti cikël. Do kthesh prap, do biesh prap poshtë. Pse? Sepse ti nuk e mbarove kurrën deri në fund. Tani me siguri do pyesesh edhe po shkon në mendje që a ka fund shërimi? Nuk ka. Nuk ka, sepse përderisa ne po jetojmë çdo ditë, po mësojmë çdo ditë, do lëndojmë çdo ditë, do rritemi çdo ditë, do pijem, kemi ulje, ngritje. Se për ndryshe pastaj do ishte shumë monotone. Me që po flasim për frekuencën, në dijenin tonë edhe eksperiencën tonë, cila është frekuenca më e lartë që ekziston edhe më e ulta? A është dashuria frekuenca më e madhe që ekziston? Jo, nuk të thoj që është dashuria. Okay. Po të kishte qenë para një viti do kisha thënë direkt dashuria. Okay. Sot jo. Frekuenca më e lartë që unë besoj është mirënjohja. Sepse kur ti je mirënjohës, fillojmë që te vetja. Jemi mirënjohës që jemi mirë, jemi mirënjohës që jemi duke jetuar, duke bërë këtë lloj jetese, mënyrën e jetesës, për shumë gjëra në jetën tonë. Aty është edhe ajo frekuenca e dashurisë. Sepse ti ke pastaj dashuri për veten, dashuri për të tjerët, je thjesht po jeton, e di, je në një frekuencë qetësie, mirënjohje, paqe me veten tënde. Edhe sikur të dalë një njeri për shembull në rrugë, të më ofendoj, të më shaj, të bëj, s'ka problem. Është okay. Mirënjohje. Nuk është se kam dashuri unë për atë person, nuk kam. Mirënjohje. Po jo për atë, për veten. Që kam arrit deri në këtë pikë që unë nuk e gjykoj atë tjetrën për atë çka ai bëri. Apo tha. Dhe kjo është frekuenca më e lartë, sepse edhe në frekuencën e dashurisë, okay, je në frekuencën e dashurisë, po ti nuk mund të kesh dashuri për gjithë. Po. Është e pamundur. Pra ja ku vim te pjesa që nuk qen ka frekuenca më e lartë. Sepse dashuri kemi patjetër, ne jemi vetë dashuri, por nuk e kemi për gjithë. Tregojmë tani realiste kjo pjesa, se nuk është edhe unë i dua të gjithë. Nuk i dua. Dua më shumë veten time, po. Edhe nëse do më pyesësh, a do më shumë fëmijën tënde apo veten tënde? Jo, veten përpara. Nëse unë nuk jam mirë, as fëmia im nuk është mirë. Nëse unë nuk jam e lumtur me atë çka kam aktualisht, edhe ai nuk mund të jetë. Ashtu edhe rrethi im që un kam. Pra un jam mirënjohëse për rrethin që kam, rreth vetes time, dhe kështu është edhe pjesa lidhja dashurore, në thonjza që ne kemi. Po frekuenca më ulët që ekziston? Egoja. A mundesh më thënë pak më specifike? Atëherë, shumë njerëz patjetër mund të më kundërshtojnë te pjesa e egos. E kupton, sepse egoja është nga njëra anë mbrojtja jonë më e madhe, dhe nga ana tjetër është ajo që na ul, na përplas më keq se çdo gjë tjetër. Sepse kur ne jemi në ego, harrojmë çfarë kemi aktualisht dhe si e kemi arrit. Dhe në moment që ti harron mirënjohjen, egoja do të hedhë poshtë shumë. Do me thënë, do zbresësh aq poshtë sa që nuk do jesh më në gjendje pastaj të ngjitesh ashtu siç u ngjite herën e parë, pra do bëhet rruga jote më e vështirë. Prandaj mendoj që është frekuenca më e ulët pjesa e egos. Po përderisa Zoti e ka kriju egon, ka kriju edhe shpirtin, pse në shumicën Po pse kur e retriteve thonë që fike egon ose zhduke egon. A duhet me zhduk egon apo me vënë në kontroll? Unë nuk jam dakord që të zhdukësh egon. Pse duhet ta zhdukësh egon kur ajo na krijon? Edhe ne nuk lindëm me ego, Giulio. Egoja erdhi duke u formu. Pra, është deri diku një formë mbrojtëse që ne përdorim, një maskë që ne vendosim për të mos u lëndu. Ama nëse ti ke punu me traumat e tua, e ke çliru ato, nuk ke nevojë më ta përdorësh egon. Pse do duhet pastaj të vendosësh me maska kur ti mund të jesh totalisht vetja jote? Egoja nuk është asgjë tjetër vetëm maska që ti ke vendosur për të mos u lëndu, për të mbrojtur veten tënde.
Dhe ato maska pastaj ty mund të tërheqin dhe të tulin poshtë, sepse ti do i përdorësh gjatë gjithë kohës. Në moment që ti heq shtresat apo maskat, atëherë nuk do kesh më nevojë të përdorësh ato. Dhe nuk ke më ego. Dhe pastaj je thjesht po noton në rrugën tënde të jetës. Thjesht noton. Asgjë më shumë. Qëllimi i jetës tonë është që ne ndërtojmë veten drejt vetes tonë ideale, apo vetja jonë ideale ekziston, edhe ne thjesht heqim shtresat. Pra ne sot, në këtë moment, a jemi vetja jonë ideale thellë, thjesht kemi vendos shtresa, kemi vendos egon e tjerë, apo ne jemi thjesht në zhvillim me sipër? Është e vështirë ti ndaj. Është e vështirë ti ndaj, por që unë besoj që ne duhet të punojmë për të hequr maskat. Pra vetja jonë tashmë ekziston, por ne kemi ardhur me një qëllim që shpirti jonë në atë dimension ku është të rritet edhe më shumë. Dhe për këtë arsye ne do bëjmë këtë rrugtim që kemi nisur. Pra, disa kanë ardhur për të hequr maskat, disa kanë ardhur për të përplasur, disa kanë ardhur për të zgjuar, disa kanë ardhur për të qenë gjumë gjithë jetën, disa kanë ardhur për të qenë sklever, në varësi të kontratës që ato kanë, që shpirti i tyre të zhvillohet edhe më shumë në vendin ku është. Okay? Por kjo nuk do të thotë që ne kemi lindur perfekt, sepse ti kur ke lindur ke marrë me vete ato çantat e tua që ti duhet i punoje edhe duhet i heqësh pastaj një nga një. Po nëse i heqë gjitha maskat në këtë jetë, çka ke me bëj jetën tjetër? Nuk e di, mbase nuk mund të rimishërohesh më në tokë, mbase mund të shkosh në një tjetër lloj dimensioni ku të bësh diçka tjetër më të madhe. Më the pak më parë që disa shpirtra ose disa njerëz nuk kanë pas jetë kalume, jo të gjithë kanë pas. Po. A do të thotë që disa shpirtra janë të ri edhe disa të vjetër? Po, absolutisht. Ne në tokë kemi shumë shpirtra të rinj, kemi shumë shpirtra të vjetër, shumë. Okej, të vjetër kemi, nuk do e fus te pjesa e shumë, por që kemi të dyja llojet. Okej. E diferenca bëhet shumë lehtësisht në fakt. Mes shpirtrave të rinj edhe të vjetër. Është shumë e lehtë të dallosh një shpirt të ri, është shumë e lehtë të dallosh një shpirt të vjetër. Kur them shpirt i ri, shpirt i vjetër, kjo nuk do të thotë që ato shpirtra të vjetër kanë patur gjithë jetë kaluara këtu në tokë, sepse një shpirt i vjetër mund të jetë i vjetër, por të ketë patur vetëm 1, 2 apo asnjë jetë kaluar në tokë, okay? Kjo do të thotë që kanë ardhur domethënë me njohuri të ndryshme, i kupton direkt shpirtin e ri, sepse shpirti i ri janë akoma në lëvizje për të njohur, për të kuptuar, për të bërë gjëra kështu, domethënë shkojnë direkt, bam, edhe e presin aty. Nuk është se marrin flak direkt, ndërsa një shpirt i vjetër është më i tërhequr, pret momentin e duhur, vjen edhe ka njohuri të pashpjegueshme. Ose inteligjencë, do thoja, inteligjencë, pra po të marrim edhe njerëzit e njohur, e di, dallohen nëse dikush ka një lloj inteligjence që është e brendshme, edhe bën diferencën dikush që është vetëm i lexuar. Edhe kjo është ndryshimi, domethënë mes njerëzve, shpirtrave që janë të vjetër, edhe shpirtrave pastaj të rinj, që shpirtrat e rinj kanë ardhur thjesht për të bërë një eksperiencë dhe ikin vin, për shembull nëse një shpirt i ri ka ardhur, ka zbritur në tokë, mbaron puna ai, ikën lart sa të shkojë si top kështu, bam, shkon atje, jep informacionet, vjen direkt prapë, e kupton? Këto pastaj janë për të marrë eksperienca të ndryshme në varësi të kontratës apo punës që shpirti ka vendosur të bëjë. Pra, a ka shpirti memorie? Po, normal. Normal. Ku do shkoj shpirti pa memorie? Në vetdia pra? Shumica njerëzve kanë dëshirë që seancat me i bëjnë individuale, sigurisht, sepse unë du thjesht me punu me veten. Po kam pallë shumë retrite për shkak se grupe që punojnë, si më thon grup spiritualisht, pavarësisht se punojnë secili individualisht. A ka ndonjë fuqi kjo gjë ose si të ndihmon nëse ti bësh pjesë edhe një grupit? Atëherë, unë jam një ndër të parat në fakt që kam filluar me seanca në grupe, seanca shpirtërore në grupe, sidomos me past life regression, pra me jetët e kaluara që unë i bëj edhe në grupe, dhe vërtet ishte një eksperiencë shumë e bukur në fillim, sepse të gjithë njerëzit energji të ndryshme dhe edhe vetë në fillim nuk arrija, domethënë ta kuptoja sepse po i bëja me grupe. Dhe kur filluam pastaj pjesë e grupeve, arrita të kuptoj që
kishte njerëz që vinin për të tjerët, kontrata me njëri tjetrin, shpirtrat, edhe pse nuk njiheshin fare, nuk e kishin iden, në mes të seancës, për shembull ndodhte që takoheshin me njëri tjetrin dhe në fund fare jepnin mesazhe njëri tjetrit që shiko se ndodhi kjo, ndodhi ajo, ose për shembull mund të bënin trigger njëri tjetrit. Bëjnë trigger për të hapur dyer të traumave të tua. Pra grupet funksionojnë më shumë për t'i dhënë trigger apo janë si çelësa që në moment që bëjnë klik, ti kalon pastaj direkt në anën tjetër dhe të ndihmon ty të çlirosh traumën tënde. Ka njerëz për shembull te grupi i fundit që kisha që unë i bëj pjesën më të madhe online, kisha 34 veta, diçka e tillë grupi ishte dhe njëra nga klientët më thotë që nuk kam parë asgjë, thotë. Isha thjesht në një cep, nuk kam parë asgjë. Shikoja thoshte gjithë të tjerët që punonin. Edhe në ato moment direkt i them që ti sot më vjen keq por ke ardhur për të tjerët. Pra ti sot ishe thjesht një mjet që ke ardhur në shërbimin e këtyre personave. Dhe ajo tha, po unë tha çfarë marr? Me të drejtë, është mos e normale, po unë tha çfarë të marr në këtë mes? Ti thash prit edhe disa ditë, thash me siguri do të të vinë ndonjë mesazh, thash apo ndonjë shpërblim për punën që bëre sonte. Edhe ai kishte orë? Absolutisht. Absolutisht. Do të thënë vjen direkt pastaj mesazhi që Neri e mora mesazhin. Më erdhi, por që ka njerëz vërtet që vinë vetëm për çelës apo mjet. Okay? Dhe unë kam filluar tani edhe të bëj edhe live, përveç se online, edhe live për shembull që janë seancat e Kundalinit që i bëj her pas here në Shqipëri, patjetër që është diçka ndryshe sepse live për shembull seancat e Kundalinit janë më intensive dhe ndodhin gjëra shumë të bukura. Secili nga personat që vinë ka një mision në vetvete për të dhënë edhe për të marrë. Kur punoj me energji, gjithmonë shkëmbimi duhet bërë. Merr, jep. Dhe pjesa më e madhe e njerëzve mendojnë që duke ardhur thjesht po më paguajnë lekët edhe mbarojnë punë. E në fakt ato as vetë nuk e dinë që në ato mbledhje apo grupe që bëhen, ato marrin shumë më shumë se sa ajo që japin, edhe pse ndryshimet fillojnë të shfaqen pastaj me vonesë. Dhe për këtë arsye në fakt kam vendosur edhe të bëj një retreat që do mbahet në tetor, në data 2 deri më 4 tetor. Do jetë me një grup shumë të vogël njerëzish, maksimumi 35, edhe pse nuk dua të them një numër të saktë, por që do jetë vërtet një grup i vogël, nëse do kem diçka ekstra, vetëm nëse do jetë urgjente dhe do i pranoj, por po që me për mik, ndryshe. ai merr atë. Jo. Okay. Jo, nuk merren me mik për vetëm arsye sepse më duhet patjetër që çdo personi që vjen aty të bëjë një lexim energjetik si fillim dhe nuk është se pranohen të gjithë personat sepse siç e thash do jetë shumë i mbyllur, do jetë për një grup njerëzish që vërtet e duan ndryshimin dhe tek seancat që unë ofroj, duke qenë se janë intensive dhe vërtet punohet me brëndësinë dhe thellësinë e shpirtit, duhet që njerëzit të kenë pakës idenë, pra nuk është se mund të vijë një person që s'ja ka idenë fare se çfarë unë bëj, edhe të vijë të thotë, "Ok, dua të vi një retreat për shembull thjesht sepse e kam dëgjuar si retreat si fjalë, edhe do vi sepse nuk është si retreatet që kanë bërë deri më tani. Prandaj kam marrë edhe kaq shumë kohë për të bërë diçka të tillë sepse e di se çfarë është energjia, e di se çfarë bën, e di se ku punon dhe çfarë mund të ndodhi, sepse normal ka pluset, ka pozitivet, ka edhe negativet. Sepse në retrite, gjëja më kryesore që përplaset, siç e përmendëm, është edhe egoja. Dhe kjo është një nga gjërat për shembull që njerëzit në moment që vinë duan të tregojnë të gjithë, unë jam më i mirë, unë kam punuar më shumë, unë kam punuar më pak. Edhe te retriti është pikërisht kam një tematik në fakt shumë të bukur, që është për t'i treguar të gjithëve se si të përballen me pjesën e egos që mezi po presa të ushtrimin dhe do ketë vërtet do jetë një nga ato retritet që do ketë shumë seanca. Nuk do ketë shumë teori sepse mua më pëlqen më shumë praktika dhe më pëlqen që puna të flasi vetë se sa të flas unë për punën. Prandaj seancat do jenë të ndryshme, duke filluar që nga seancat e frequency healing, pastrimi energjetik që do bëhet, gjë e parë që do bëhet mbrojtja energjetike e gjithë dhomës, e sallës, e klientëve patjetër. Dhe pastaj do filloj me pjesën e egos, pastaj trauma të ndryshme që njerëzit mund të kenë, shpëllkimet financiare, past life nëse ka, do bëhen të gjitha në grupe, pra do jetë vërtet intensive, do kemi edhe Kundalini, që do thotë për 2 ditë të bësh gjithë këto
shërbime, energjia duhet të jetë totalisht e mbyllur dhe njerëzit duhet të jenë në të njëjtin vend në mënyrë që të mos ngatrohen energjetikisht me të tjerët. Pra do jetë i mbyllur dhe ato 2 ditë nuk duhet që të shpërndajnë energjinë që po punohet edhe me të tjerët. Përse e dua diçka të tillë edhe me seancat kur unë mbaroj, ju them klientëve 3 ditë mos e diskuto me askënd ato që unë të thash. Dhe kjo jo sepse mund të ndodhi diçka apo mund të bëhet backfire apo të ndodhi thjesht sepse në ato moment kur ti po punon me energji, ti e ke komplet çakrat e hapura, okay? Dhe ti shkon edhe diskuton me dikë dhe i thua që shiko, më ndodhi kjo. Personi tani, ai është në botën e vet, në jetën e vet dhe do të t'japi mendimin e tij. E ndërkohë, gjithë puna që unë bëra me ty në seancë, vetëm me një fjalë të një personi nga jashtë mund të ndikojë të gjithë rrjedhën e asaj që unë sapo bëra. Dhe prandaj deri në 3 ditë në mënyrë që të paktën sapo të mbyllet pjesa energjetike totalisht, sepse ti 3 ditë do jesh akoma duke përpunuar me veten ato që unë të thash, është më se normale që trupi ka nevojë për përpunim edhe më vonë. Dhe prandaj edhe te pjesa e retreatit është shumë e rëndësishme që të jenë të gjithë të mbyllur, sepse do ketë vërtet shumë punë për të bërë me veten, me traumat dhe duhet të qëndrojnë aty, pa dal diku tjetër. Neri, marrim një situatë hipotetike. Zhduket interneti, zhduket çdo mësimi joti digital, tana seancat, tana gjanat, edhe ti ke mundësi me lanë vetëm një mësim njerëzve, një mësim kështu kryesor. Cili do ishte ai? Mësimi jetë kryesor që njerëzit dënë me majt mend prej të jetë. Në çdo hap dhe në çdo fazë të jetës që do jesh, shikoje veten gjithmonë nga jashtë. Dhe ti jesh i sigurt se sa më shumë ta shohësh veten nga jashtë, aq më shpejt do shkosh atje ku ti dëshiron. Neri, shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe ty, Giulia, ishte kënaqësi si gjithmonë. Kënaqësi.